Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju kujton edhe një herë të mos e ulni vigjilencën. Përhapja e virusit mund të frenohet vetëm nëse në çdo moment jeni të kujdesshëm dhe respektoni distancimin fizik me të tjerët, larjen ose dezinfektimin e duarve, vendosjen e maskës ose barierës mbrojtëse. Të veprime të thjeshta dhe kufizojmë përhapjen e virusit të rrezikshëm. Vjojnë testimet në Institutin e Shëndetit Publik dhe në laboratoret private. Aktualisht, në 24 orë të fundit janë kryer 809 testime dhe janë konfirmuar 150 raste të reja me SARS-CoV-2. Shpërndarja gjeografike e rasteve në 24 orë të fundit është si vijon: 66 raste në Tiranë, 9 raste në Elbasan, 8 raste në Fier, 6 raste në Shkodër, Durrës, Kavaj dhe Vlorë, 5 raste në Korçë, Kukës dhe Gjirokastër, 3 raste në Lezhë, Mirdit dhe Burqiz, 2 raste në Lushnjë, Mallakastër, Pogradec, Divjak, Mërsi e Madhe, Peqin dhe Kolonjë, 1 rast në Rogozhin, Berat, Librasht, Sarand dhe Gramsh. Aktualisht në Spitalin Shefqet Ndroqi dhe efektiv po trajtohen 189 pacient, 16 në terapi intensive, nga të cilët 5 pacient janë të intubuar. Në 24 orët e fundit kemi patur 2 humbje jete, një 75 vjeçar nga Tirana dhe një 85 vjeçar nga Shkodra. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Gjatë 24 orëve të fundit kemi pasur 55 shërime, që nga fillimi i epidemisë në total janë 6995. Nëse ju keni shenja të sëmundjes së COVID-19, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Në qovë se kërkoni të lideni me mjekun e familjes apo kërkoni këshëllim psikologjik, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.